Rreth orës 2 pas mesnate, një debat i thjeshtë brenda një lokali në Manzë u shndërrua në një tragjedi me dy të rinj të vrarë nga arma e zjarrit. Ngjarja ndodhi përballë stacionit të policisë, vetëm disa metra larg, duke tronditur banorët dhe duke nxjerrë në pah pasigurinë e zonës. Sipas dëshmisë së kamarierit Aldo Pepa, gjithçka filloi kur dy klientë, Aranit Kurti dhe Daniel Pepa, kërkuan të shërbeheshin me kafe pavarësisht orës së vonë. Pepa u kishte shpjeguar uniformave blu se ekspresi ishte i fikur dhe nuk mund të shërbente. Sipas tij, klientët filluan ta ofendonin, ndërsa tensioni u rrit. Në këtë moment, Flori Paluci, një klient tjetër 33 vjeçar, ndërhyri për të mbrojtur kamarierin. Ai nxori një pistoletë që mbante pa leje dhe qëlloi ndaj Aranit Kurti, duke e lënë të vdekur në vend. Kamarieri Aldo Pepa deklaroi se Paluci kishte tentuar të ndalonte ofendimet dhe situata u përshkallëzua tragjikisht brenda pak minutash. Ngjarja nuk mbaron këtu. Daniel Pepa, i armatosur dhe me precedent penal, reagoi menjëherë pas vdekjes së shokut të tij, duke qëlluar ndaj Palucit dhe duke shkaktuar plagosjen e tij. Ai u largua më pas me automjet, duke e bërë të vështirë arrestimin e tij. Policia ka shoqëruar 7 persona për t'i marrë në pyetje, ndërkohë që pamjet e kamerave të sigurisë nga lokali dhe zonat përreth janë bërë pjesë e hetimeve. Dëshmia e kamarierit Aldo Pepa konsiderohet kyçe për të sqaruar motivet dhe rrethanat e ngjarjes. Nga të dhënat e deritanishme, dy të rinj që humbën jetën njiheshin mes tyre dhe banonin në të njëjtën zonë, ndërsa dy prej tyre kanë precedent të mëparshëm penal. Flori Palucaj ishte arrestuar më parë për tentativë vrasje, ndërsa Daniel Pepa për plagosje. Forcat e rendit kanë ngritur postoblloqe dhe po kryejnë kontrolle intensive për kapjen e autorit të shpallur në kërkim. Hetimet vazhdojnë intensivisht për zbardhjen e plotë të ngjarjes dhe për të përcaktuar përgjegjësinë e secilit.